ju shof profesor, profesor Rami ju me harko në violinës, gjju për dorë, si hynë në të fshetët e gjju se harko dhe violinës. Kjarë Kja një moment tepër të njëshur me aktivitete, uh -huh. Agim. Pra kjo hark ka arë nga Shkodra, nga profesor Anton Kaftali, i wow. cili tani po zhvillon në sajët e shkollës Prenkjakova dhëtë bo gati për studentin e profesor Anton Kaftalit. Fiza Uniga ka arë nga profesor Elton Balla, që sot ma zdi dhe ka koncert në salën e Universitetit Tartëve. Kjo violina këtu pa. është e profesor e Ina Kosturit, e cila pa përgatitit për koncertin e radhës internacional. Koncerti e radhës international. International, për Ina tjere Kosturit. Tjere? Në Tiran edhe në... E, në Balkan, një vend në Balkani. Jo rrë shumë sukses e inës të cilën e një për vitesh, është për të dhe jo një mjestre, A. me e koncertet me violin, po. Që që kjo është një periut e te njëshur, uh -huh. edhe në kuadrin e njështë gjithetorit të themelimit të, të fakultetit të muzikës, uh -huh. ku gjdo dit i ipën koncertën në hollin e Universitetit Arteve, dhe gjdo dit akordohet piano, edhe i bëjnë instrumentet gati studentëve dhe pedagogëve. Kur themi, a kur piano hmm. për pedagogët dhe studentët, do thotë që është do mëzoshme dora juaj, para zdo koncerti. koncerti, dhe jo vedon këtu. Po, në festivalin tem, po të gjiro klasikës, në gjiro kasër, uh -huh. isha i do mëzdoshëm 4 ditë rjeshtë, edhe me datë 18, atje prap ka koncert të organizuar nga Moza Qabiliu, profesori i në jepë koncert në rrugët e Gjero Kastrës. Me piano në akordume për. nga Rami. <laughs> Bravo, ju <jelum>, lomë. Profesor, <laughs> atyre me violin po, me vizamonik po, me harkun e që kishtë pak më parë në duar, ba. instrumentet tjerë që ka këtu akademia dhe që juve pasaj, si shtatë dhe vetë, i rësilni me frumën të në gjendjen e zgjimit, në gjendjen e punës kryuese. Pra, të tjerë instrument që juve shkonin në për studio dhe u jep në jetë për sërin? tani, për, në rasin tim, pozicioni im është ndryshon pak në kërasim me teknikët në vëndet tjera. Pra teknikët janë të profesionalizumë. A i që meret me piano, meret vëtë me piano. A i që meret me e, violinat ljotajo, meret vëtë me violinat. A i që meret me harkun, arketajo, meret vëtë me harketajo. Këtu në Shqipëni, si do në Akademi në Ardio, ka qene do që unë të bëja politeknikun. Exact. Pra unë rrugulloj instrumentinat, unë rrugulloj tungjin, unë rrugulloj pergusionin, wow. unë rrugulloj harqet edhe kërësish pjanat. Dhe të përmore përse? Sigurisht për instrumentinat, që janë klejneta, uh -huh. flauti, oboja. Uh -huh. Tungji që mërë trompën, trombonin, bastubin, Gjithi, kornon, gjithi e gjithë kornën, gjithë instrumentat e tungjit. Njeri ju muzik, për të quaj kështu? Njeri ju muzik, Fatë <laughs> kësistë. Që keni lindu në një shtëpi... edhe për qeshë, po s'ke qa Keni lindu në një shtëpi ku vlonin tinguit e muzikës tjeronëse, edhe jeni dhe e një në Akademi në Arteve, për shëri në një oaz muzikor, ku instrumentet, pedagogës, studentët, jë duham të mos dëshmërishë këto. Pra edhe kur vinë hu, kur të hujët, kur shofin këte laboratorë, e cilësojnë, edhe është konkretisht laborator shkencarë. Këtu për vlerësojnë gjdo instrument që kapet me dorë, të, shofësh, të kapësh flautin, të riparosh flautin, të qëndrosh flautin në akordaturë, është mm -hmm. shkencë në vete, që vëtëm profesor Elvis Rudi e di këtë shkencë tuk e apo të riparosh edhe të, të qëndrosh krejnetën, në finitur, vetëm bashkim për profesor bashkim Barbullushi e di dhe e bërë këtë punë. Si kuptoni, një. profesor, që një violin ka nevoj për dorën të uaj, për mjeshtërin të uaj? Ka tingull në dryshe? Që fa ndodhë? Tani, kë, kjo bë, aftësi vjen me kohë, me eksperiencë. Nuk është se... është individuale, normal. Gjdo instrumentiste ka individuale kërkesën për instrumentin e ti. Edhe vjen ke realizon atë që a i kërkon, atë që a i njën njën si njën A i si e një instrument të po pëthemin të qakorduar? Po, po që jo, edhe qakordum, akordimin e bëzhë instrumentis vetë, si të mos ke arqet. Po. Kurse unë i japë intonaturën. Bravo. Pra është e qelente, zëri, tingulli, është dëpërtusë, Uhum. është kadif, i ëmbëll, i rumbullakosur, Brava. apo është i hapur. Pra këtoja ja, ja punë... Jitho ju e ka lidhje si, me tingullin. Po sigurisht, me tingullin, si pas kërkesës së zhdoj instrumentisti. Qoftë edhe në klerinit, qoftë edhe në flaut, akoma më shumë në piano, uhum. që piano është pak më e nëvëshirë se ka 88 nota, uhum. të distribuoshtë 88 nota në tingull, E, duhet jeshtë pa tjetër i aftë, edhe teknikisht, mm -hmm. edhe nga në intonative vërshë. Përna edhe qëtë një laborator shkendësorë, laborator i punon e juve, profesorë? Ushtë dojë ujë që vjen nga konservatorit e uja, këtu ngellin të mahnitur. Nga kjo laborator, mini laborator, i ka që i vogël, edhe bëm një pun ka që madhe me të gjithë instrumentat. Kur e fillon punën, mjeshtër ose profesorami, dhe kur largohet nga akademia? Unë gjdo të ditë vi, dhe, si do mas 90-es, mi fel që u mm -hmm. ravizun në form tjetër oraret, vin 8 pa 5, dhe në 8 e 5 pi kafen, edhe në ora 2, jam i në kuadrum këtu, edhe në për klasat e pianove. E qarë, ju ka rëndo telefon e profesor, në basë dite ose në një mbrëmje para koncertit, kur dikush ka pasë shumë nevojë për ju. I need for you, profesor. është të mësër normal e kjo. Po më më ka ra telefoni edhe në dytë notës. Dytë notës? Edhe në 12 notës, po. Një në ndjeri, miku im, gjim krajka. Po, më ka ra në dytë notës, rami në stonopi zaronika. Wow. Po të qëtë bujo profesor në dytë notës, merë vekle të ajde. Wow. Edhe unë bashkë me barë shkozën, fisnikën të jëronë së barë shkozën. Shkoshim bashk në 12 njët notës i ja, akordoshim fizionikë në Gjimë Mikara, Mi ka tonin Arapi, kompozitori një mëdhë, mi Mikara ra njët notës telefonit në rëmë të lutëm di që është orari papërshatë që pëmë stënën piano, ma shput një telë. Brav. Ka marrë dhe... Ton nga Shkodra. Po, <laughs> no, me Stironës. Po, ke parati me koma. Mm -hmm. <laughs> si themi në Tironës. Ato i kështë e rrugës të një. Ke rruga pishës. Po, rruga pishës. Komë shi me modin në Dimula. Bravo. Që të gjithë të ka galungë nga durët e mija. Bravo, profesor. Zadea, Shumë respekt. Shumë respekt. Shumë respekt. Shumë respekt. Shumë respekt. Shumë Gja vitu i kani, s'ka ngell mjeshe pa kalu nga durët e mija. E dhe i modhi, i brej i madhi. Pa, i brej i pa. E, këtu vite rrugullote instrumentin mjesh, e ti. Rrite mm -hmm. me orë tana, deri sa i qitëshim violinës, maksimumi që kërkonte të i me madhësin e ti. E duan pra profesor Rami, sepse profesor Rami njefë gjuhën në instrumenteve muzikore. Aji dhe vetëm aji i fletë shpirtërishtë instrumenteve dhe i rikëthen në gjendën e më pashme. Vazdojnë të imbaj endë në jetë për të mirën e muzikës, për të mirën e pedagogëve, për të mirën e studentëve, për të mirën në... e dëgjuhësve, për të mirën e atyru që e duan të dëshërojnë muzikën, si dhe muzikën qytetarët të Tiranës e përsërisë. E kjo, pëse? <laughs> Sepse mirë nga prejardja, nga origina, si që thamë pak më lartë, por unë jam edhe një interpretus, edhe një njohës, shumë i mirë i folqlorit të Shqipnis Mesve, kërësisht Tironës. Nuk ka këngtarë që bën klipin eri, tironës, par mor, e ri, Tironës, pa ardhë me morë instruksionet e mija, për këngën, për refrenin, për radhithjen, duke fillu nga e, i famë shumë i pajtim Struga, Valbona Mema, Bledim Broqi, Zeim Hasrama, këmëtarë të rinjë të gjithë, vinë dhe i ke maestro profesori jonë, Kasriot Tusha, vinë e marin informacion mbi këngët populore të qytetare të ironëse. Profesor Mora Arom, nga laboratorë ju e shkënësorë, ku ju, si që thamë, përmes mes gjishtrive për të uaj, për mëndjes të të ndritur, i jep një jet, i jep një furim instrumenteve muzikore. Më thatë që jemi në sezon përvime së dhe ka dhe përgatite për koncerte. Exact. Aty në salon, unë pash një grup të rinjsh me pedagogën e saj, që përgatiteshin. Do vërte të vërtet të shkojmë në një nga ambjendet e akademi sardheve, së bashku. Ja, shkojmë, do të shkojmë të akordoj pianon live, direkt. Asa bukur. Para e është, është e për koncertin e sotëshumë.